nga ky qast, lezim jeta jote ndryshoi në mënyrë radikale, të rësisht. Pash jetën time që ndryshoi në, kur thuhet, në 180 gradë, të u këthi nga ana tjetër, por thash, okej, unë e di se dhe 25 vjeç isha me dy këmbë. Okej. Por duke qënë se unë me punën time që bëj jam tonitor metalmekanik, bëj precizionit lartë, dhe ne bëjmë pjesë, thona, për protezat, dhe mundë të i bëj vetë pjesët e protezave, po duhet licenca, thuna, nga ato, se këto janë me licenca. Aqë e thjesht, nuk është e thjesht, duhet licenca. Po, në profesion. Si të kushtjetër i prodhon protezat. Okej, thash, unë thash, mbrenda mujt, jo, thash, po mbrenda 6 muajve dhe bëj një tjetër. Kam, edhe unë dhe qom, dhe ikim punë, dhe filloj punën, si gjithmonë. Pra, i dhe forcë vetës, ku gjithat motivin e fort, forcën e madhe, që pavarësisht se këndryshim radikal i jetës tënë dhe erdi papritur, ti sërisht u ngrite, nuk u dorëzove? Jo, dhe duket si ëndër, ose si fjalë, por personi që më shë, unë mendoj që më shputoj jetë më tepër, raf me ti u gjyshim, se mu më doli një hije, dhe unë rënqethem, një hije dy personave, që është kushërira e ndjere imja, 3 muaj para me bërë një aksident dhe humbi jetën, kam parë atë gocë dhe gjyshin tim që më kam pritur me dorë. Dhe në një video... Në momentin e aksidentit, po, në një video që unë nuk e kam me vete, kam pas këtë një telefon tjetër dhe ka Anila, duke një hije, dhe unë them, do shtë është hije atyre dy personave që mua më shputua një jetën. Ëngjëjt e mi. Qartë. Të... Që të dhanë dhe forcën për të ecur përpara. Edhe aty i thash, okej, thash, unë të dëshkoj përpara dhe ka që një zë, thuna, si person të dëshkoj përpara, të vazhdosh përpara dhe... Ti e more e përvetësove. E përvetësove. E përvetësove brënda vetës. Dhe ajo më bëni, thuna, më të fort. Të fort të bënë edhe familja rreth e përqarkë. Fëmijët gjithashtu, si kanë pritur lajmin kur ti u a komunikove, ose bashkëshortja i që... Bashkëshortja u të ndiqë jashtë zakonisht, sepse isha unë njëri nga persona që punosha dhe ato. Fëmijët e përjetuan shumë keqë, se të dy fëmijët i kisha në universitet. Normalisht që u deshën të lënë shkollën për moment, për dy vjetë i lanë studimet, universitet si Vajza, që studion të Alba Shkencat Politike Ekonomike Qeveritare, dhe Denisi ishte në shkollën e sporteve, vitë parë. E lanë shkollën dhe kishin punonin ato, e lanë shkollën për t'ju ndihmuar juve? Po për ndihmuar financiarisht, se normalisht të gjindesh nga një moment në tjetërin pa punë, që i apuntuar me dhimbje, me kosto, me njëra, me tjetën. Ato, tjetër ka qenë pasaj vllaim, po ashtu më kanë ndihmuar, financiarisht, motra, familja, këto rrethi me i gush. Një bërbashk më të fort. Edhe një ca kushuri që nga Amerika ose ato, më ndihmuan, më ndihmuan.